Në seancën e parë ato të orës 11:30, Ilir Meta do të këmbëngul dhe do të kërkoj edhe një herë për të disatën herë në gjykatën e posaçme lirimin e tij nga qelit e paraburgimit ku qëndron prej tetorit të vitit 2024. Në këtë kërkim të radhës, ish presidenti i Republikës Ilir Meta përmes avokatit të tij Kujtim Cakrani pritet që përveç kërkimit të vazhdueshëm të tij për të zbutur masën e sigurisë arrest në burg, ta bazoj këtë kërkim edhe në vendimarrjen e gjykatës së lartë të pak ditëve më parë, sa i takon një vendimi unifikues të marrë nga kolegjet e bashkuara mbi caktimin kriteret e caktimit të masës së sigurisë arrest në burg. Në këtë kërkim të radhës, Ilir Meta kërkon zbutje të masës dhe caktim ndaj tij zëvendësimin e masës arrest në burg me një masë më të butë, siç mund të jetë ajo e detyrimit për paraqitje, të ndalimit të daljes nga vendi apo edhe të garancisë pasurore. Më tej pas kësaj seance, në orën 12:00 pritet të jetë seanca e radhës në themel e dosjes së Meta, ku ashtu sikur se u shty në seancën e kaluar për shkak të një pasaksie me prokurën e përfaqësimit të bashkëpandehurës Fatime Kryemadhi, ditën e sotme, në këtë seancë të ditës sotme, pra në themel, gjykata do të vendosë nëse do të pranojë apo jo gjykimin e shkurtuar për 3 të bashkëpandehurit e tjerë të dosjes, pra përveç Ilir Metës dhe ish bashkëshortes tij Monika Kryemadhi, të cilët nuk kanë pasur pretendime për një gjykim me kohë të shkurtuar, 3 të pandehurit e tjerë të dosjes kërkojnë gjykim të shkurtuar dhe ditën e sotme, nëse do të jenë të gjithë avokatët pjesëmarrës dhe nuk do të ketë shkaqe për shtyrjen e procesit, do të vlerësohet dhe do të vendosë gjykata mbi kërkesën e pranimit apo jo të gjykimit të shkurtuar të 3 të bashkëpandehurve të Metës dhe Kryemadhit, çka do të përkthehej më pas në shtyrje të kësaj seance dhe rishortimin e dosjes, nëse gjykata treshja gjykuese që ka aktualisht në dorë këtë çështje e kryesuar nga gjyqtarja Levadeda do të mbajë dhe do të vijojë shortimin e çështjes me gjykim të shkurtuar, më pas do të veçohen pra Kryemadhi dhe Meta, çka do të nevojitet më pas rishortimi i çështjes dhe zgjedhja e një treshe të regjykuese. Por risjell vëmendje që në seancën e kaluar nga kafazi i xhamit i sallës gjyqit, Ilir Meta tha se ky proces ishte i turpshëm, jo vetëm ndaj Ilir Metës, por i turpshëm edhe për shtetin shqiptar. Qartë, ndërkohë në GKK zhvilloi seanca e radhës dhe për aferën Partizani, ku sigurisht pra pas Taulant Ballës priten pra dëshmitar të tjerë apo jo? Po mund të ishte seanca e radhës edhe dosjes Partizani, ku të pandehur mes tjerëve janë dhe ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amar Maltezi. Në këtë seancë të ditës sotme pritet të vijohet me dëshmitarët e thirrur nga prokuroria, ku në seancën e kaluar, edhe pse u paraqitën disa të tillë, ishte vetëm dëshmitari Taulant Balla, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, ai i cili dëshmoi dhe për shkak se dëshmia e tij zgjati thuajse 4 orë dhe shkoi në kufijtë e përtej orarit zyrtar të punës në gjykatë, dëshmitarët e tjerë u riftuan për të paraqitur ditën e sotme. Mes dëshmitarëve të cilët janë thirrur sot për dhënë dëshmi në këtë proces janë Albert Xhani, Paro Laçi, Isa Tarja, pra ish drejtues të klubit Partizani, por edhe të klubit Shumë Sportosh Partizani.